Partia Demokratike ka publikuar faktet që si pasaj tregojnë hapur djegjen e dokumenteve për të mbuluar vjedhjet përmes tenderave sekret të ministres së shëndetësisë, Ogerta Manastirliu. Ish deputeti Bardh Spahia publikoi një email të datës 15 prill, në të cilin flitet për zjarrin në Ministrinë e Shëndetësisë, ku janë djegur këto dokumente. Në datën 15 prill në orën 18 në Ministrinë e Shëndetësisë janë djegur dokumente. Është një email zyrtar i Ministrisë së Shëndetësisë që provon rënjën e zjarrit dhe djegjen e dokumenteve. Në email thuhet shprehimisht: pas kontrolleve rezultoi se u gjetën letrat të djegura dhe të shuara me ujë në katin e 4 të ndërtesës. Spahia akuzoi Manastirliun se po zgjeson provat që implikojnë atë në vjedhjet e miliona eurove gjatë kohës së pandemisë. Qeveria e Edi Ramës po kryen edhe një tjetër vepër penale, siç është zgjesimi dhe falsifikimi i dokumenteve shtetëror për të zhdukur provat e megavjedhjes me mjetet mbrojtëse për mjekët, me maskat anti-Covid, me kitet e testimit, me pajiset shëndetësore të respiratorve e tjerë. Partia Demokratike përsëriti thirrjen drejtuar prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit, që të mos vonoj hetime dhe të zbardh sa më parë vjedhjet përmes tenderave sekret. Pas deklaratave të opozitës ka reaguar edhe Ministria e Shëndetësisë, e cila nuk mohoi zjarrin, por tha se incidenti ka të bëjë me një punonjëse, ndaj të cilës janë marrë masa administrative. Sa i takon emailit që tregon për zjarrin autoritetet e shëndetësisë, thanë se është një dokument që i dërgohet vetëm për tërheqje vëmendjeje për marrjen e masave.